Vajza i ofroi Lypsit një kafe të thjesht, ai i dha një letër interesante. Një ditë të ftohtë dimri, një studente e quajtur Casey Fisher po shkonte në shkollë. Rrugës, ajo pa një lypës që po dridhej nga i ftohti. Vajza shkoi të blinte një kafe të moshuarit, teksa ia dha kafen me një busqeshje të lehtë, vajza filloi që të bizetonte me të. Mësoi që babai e kishte braktisur. Pas rreth një ore bisedë, vajza kuptoi që ishte tepër vonë në shkollë dhe i tha të moshuarit që i duhej të largohej. Të lutem, prit vetëm 2 minuta, por më jep një silolaps dhe një letër fillimisht nëse mundesh, i tha ai. Në momentin që vajza mori letrën, përqafoi të moshuarin dhe u largua nxitimthi. Nga kureshtja rrugës, vajza e hapi letrën e cila përfundoi e lagur. Në letër shkruaj: "Sot kisha vendosur të vrisja veten, por fal teje nuk do ta bëj. Kuptova që në këtë botë ka njerëz me zemër të madhe dhe unë çdo ditë do rri në atë vend ku ti më le, për të njohur sa më shumë njerëz të mirë. Kam nevojë vetëm për pak dashuri. Ajo më mbajti gjallë sot dhe do më mbaj gjithë jetën. Faleminderit." Gjesti i kësaj vajze kushtoi vetëm $3, por shpëtoi një jetë.